E tillë, e rëndë, e ashpër, ndoshta me pasoja fatale, është edhe përplasja që ka përfshirë qeverinë e Albin Kurtit me zyrtarin më të rëndësishëm gjerman për Ballkanin, i dërguari i Berlinit për rajonin ton Manuel Sarrazin, po i kërkon me ngulm Kosovës të hap kufirin për tregtinë e lirë të mallrave serbe. Gjermania po e akuzon qeverinë Kurti se po bëhet pengesë për procesin e Berlinit, se po shkel marrëveshjen e CEFTA-s pa i marr parasysh pretendimet e Prishtinës, që e ka ndaluar për arsye sigurie futje në territorin e saj të mallrave serbe. Që në qershor 2023 me pretendimin se bashkë me to mund të hyjnë edhe armë. Për të rikthyer tregtinë e lirë midis të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor, Manuel Sarrazin ka dëshmuar se është gati të përdorë edhe karrotën edhe Shkopin. Ai e ka joshur Prishtinën duke i premtuar që në këmbim të këtij lëshimi, qeveria e Kosovës të përfaqësohet vetë në nismën e CEFTA-s dhe jo më si deri tani nga umni. Ti avancimi i drejtnjohjes. Ai ka shtuar edhe avantazhin se qytetarët dhe biznesi i vendit do të fitonin nga kjo. Natyrisht që ndonse në një situatë parazgjedhore, qeveria Kurti duhet tregohet më fleksibël ndaj kërkesës së ardhur nga Berlini. Ajo duhet marr parasysh se vitet e fundit Gjermania është renditur shpesh në anën e Kosovës dhe të vlerësoj me kujdes prioritetin që ajo i jep procesit të Berlinit, duke mos u bërë pengesë për përparimin e tij. Por kjo është një çështje tjetër që meriton një debat shumë të thellë dhe të argumentuar. Në këtë histori, interesante janë të shihen kërcënimet gjermane nëse ndodh që Kosova nuk bindet. Manuel Sarrazin i shqiptoi ato gjatë një interviste të egër në televizionin publik të Prishtinës, RTK. Ai së pari paralajmëroi se nëse Kosova nuk thot po deri para samitit që do të mbahet në Berlin në mes të tetorit, vendet e tjera do të ecin përpara pa të dhe ajo do të paguajë kostot financiare të vendimeve të veta. Por përpos kësaj, dhe këtu është më e bukura, ai lëshoi edhe deklarata të forta që na interesojnë shqiptarve të pjesës këtej kufirit. Duke dashur me çdo kusht ta bindë Prishtinën, politikani gjerman tha se pjesëmarrja e saj do mbyllte përfundimisht faqen e Ballkanit të hapur. Tmerrsisht konkret dhe jakullt, ai përmendi se kjo do të qetë gozhda e fundit në qivurin e Open Balkan. E më pas shtoi frazën më të rëndësishme që nuk do të ishte shqiptuar kurrë në kushte normale pa një përplasje të fortë dhe pa tensionet e tanishme. Ballkani i hapur është krijuar për të anashkaluar Kosovën. Ky pra është qëndrimi zyrtari i Berlinit. Ai se projekti Vučić Rama ka qenë një lëvizje kundër pjesës tjetër të kombit ton, kaq hapur dhe kaq troç. Gjermania nuk ishte folur kurrë. Vërtet ne e dim që ajo ishte rreshtuar kundër kësaj nisme që donte të anashkalonte procesin e Berlinit. Vërtet ka të dhëna që konfirmojnë se vetëm pas kombëngulljes gjermane në Washington, Edi Rama u detyrua të bëj një hap pas nga projekti me presidentin serb, por ama edhe Gabriel Escobar, edhe Chris Hill, edhe Loloja i Orbanit Varhelui, na kishin predikuar prej vitesh të kundërtën për të mos folur pastaj se ç'ndodhte në Tiranë, po Edi Rama pretendonte se mbi 60% e shqiptarëve linin kokën për Ballkanin e hapur, se po të mos qe ai ne do kishim vdekur për bukë në kohën e krizës së drithit pas shpërthimin e luftës në Ukrainë, se udhëheqësit kosovar që refuzonin të bashkangjiteshin nismës, qenca mendje shkurtër që i bënin dëm vendit të tyre. Tashmë fal një përplasje etash përmes Berlinit dhe Prishtinës, bashkë me kërcënimin për Kosovën, se nëse spranonte procesin e Berlinit dhe CEFTA-n, mund të bëhej sërish viktime Open Balkan, ne dëgjuam edhe të vërtetën zyrtare gjermane, se kjo nismë që ka shkruar kundër saj, boll, kaq mjafton për t'i vënë pikë debateve mes pro dhe kundra për aventurën e rrezikshme ku që e angazhuar prej vitesh qeveria e Shqipërisë.